Vazdojmë me një talent tjetër i cili është Amar Recepi. Quhet Amar Recepi, më duket nga gostivari i Maqedonisë Veriore. Të lidhim me Amarin, kemi menduar që ky është talent dhe duhet ta mbështesim, ta suportojmë në misionin ton. Të lidhim pak me Amarin edhe të na këndojë diçka Amar Recepi. Po. Bukur. Amar. Përshëndetje. Si e ju? Çfarë bën? Si të kam? Ti si je? Mirë, faleminderit. Nuk kam prezantu keq, Amar Recepi nga Gostivari, apo? Po, nga Nekotina e Gostivarit. Nga Nekotina e Gostivarit, po. Pikëpari e shpizorasit dhe të ti dhe stafit të në punuas. Faleminderit shumë. I falenderoj të fokusisht për punën që bëni. Absolutisht, nërsi. Me cilën këngë të na vish? Atër do shkojmë një këngë me një balad të Brunës, pash disyt në balë. Lëshoja. Gëzimet në jetë për mua ishim të rada, dhe premtimet tua vetëm për ala. Koha shpejt kalon, se dim jam nuk treti, zemra së bëllon realiteti. Sa herë ti ke dalë me tjetër fshehur, krejt, krejt i kam ditë, por vetëm kam heshtur. Kam heshtur dhe kam shpresuar, se dhe ti një dit do kesh ndryshuar. Kesh disit në bar, disit në bar, që ke mënduh kur më ke trastuar. A me ndove var, se jam i mar, dhe unë kam qen i dashuruar. Pash disit në bar, disit në bar, që ke më nduh kur më ke trastuar. A me ndove val, se jam i mar, dhe unë kam qen i dashuruar. Me njeri unë e kapuar. Amar, faleminderit shumë, kishim të qirë me një gju talentin të në Folkship Show. Faleminderit shumë, gjithashtu të përshëndes. Edhe në përshëndes. Amar Recepi nga Gostivari, Nekotajna e Gostivarit, më shëtë nëjë.